Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Deputetët e opozitës edhe këtë dënte vijuan aksionin, por ndryshe nga herët e tjera, betejë e sot më nisi me spërkatjen me miell, më pas me shpërndarjen e dollarëve dhe eurove false, apo dhe me djegje të rregullores, e megjithatë asnjë nga këto veprime nuk e ndali majorancën të hillte në votim dhe të kalonte projekt ligjet e rendit të ditës dhe t'ingrinte karton të kuq amendamenteve të Lulzim Bashës, ndërkohë 23 deputetët e opozitës të përjashtuar ngelën jashtë. Miell, vezë e para ishte arsenali opozitës për në fush betejën e radhës gjatë seancës plenare të kësaj të njëjtë. Të parët që nisën aksionin ishin 23 rebelët demokratë përjashtuar nga parlamenti, të cilve i priu jashtëderës së sallës së kuvendit Flamur Noka. Në pamundësi për të hyrë brenda, ajo që i mbeti ishte spërkatja me miell në shkallët e kuvendit, simbolike narkoshtetit, por misionin e quajti të përmbushur, vetëm pasi e hodhi atë në drejtim të gardës, duke mos kursyer edhe sekretarin e përgjithshëm të kuvendit. E teksa jashtë miell ishte arma e rebelve, dashnor Sula u kujdes në sallë të hillte në drejtim të kryetares së kuvendit dhe socialistëve, para të printuara, një tjetër simbolik jo. Teksa majoranca kishte futur në rend të ditës projekt ligjin për lojrat e fatit. Në zhurmën e bilbilave, kaoset në sallë, flakën i avun edhe rregullore së parlamentit. Ajo që më së shumti ndezi zemratën e demokratëve ishte prania e Lulzim Bashës dhe mbështetësve të tij në sallë, ndaj të cilit Edi Paloka sikurse u ofendimet, teksa e cilësoi pengtë Edi Ramës, duke paralajmëruar të dy se kuvendi nuk do të ketë qetësi pa u plotësuar kërkesat e opozitës. Ky që mendon sot se është i fort, se ka arrestuar Sali Berishën dhe ka përjashtuar opozitën, ka marrë ca kukulla aty që i jep urdhra ta ulan balla, edhe se kur të vinë në parlament, ta ketë qartë që unë se di se kur, nuk jam i sigurt se kur, por jam i sigurt që kur t'i vi dita, edhe ai era shurë do t'vi. Dhe ju që i shkoni pas, mendoni dhe ju fundin e ti, dhe tuajnë, po uroj që para se t'i vi fundi ati, t'ju këtë marrë me radhë gjithë dhe juve si ka bërë me ata që ka pas më afër. Por përvarësisht tensioneve në sallë, Linta Nikolla kaloi në votim projekt ligjin duke hequr nga rendi ditës projekt ligjin për bastet e duke rrëzuar edhe amendimet e Lulzim Bashës. Ky fundit me njëherë pas votimit la sallën, por nuk i shpëtoi fyerjeve të demokratëve. Jashtë seancës plenare, Gazmend Bardhi zbuloi dhe arsyen që sipas tij u kishte bërë Lulzim Bashën të zbriste këtë të njëjtë në seancë plenare. Besoj që edhe ju e pat, grupi parlamentar i Partisë Socialiste, ju jeni gazetar një pjesë që mbuloni grupin e PS-s, kishte shpërndarë një mesazh që deputetët e majorancës duhet të paraqiteshin në seancë plenare në orën 9. Ndjek e qartje që disa deputet me mandat opozitar janë përgjigjur këti urdhri të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Majorancën e paralajmëroi sërish se parlamenti nuk do të ketë normalitet pa përmbushur kushtet e opozitës, duke lënë të hapur edhe mundësinë e ngujimit në grevurie. Absolutisht, besoj nuk është sekret tashmë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka diskutuar mbi gjitha opsionet e mundshme të aksionit ton në parlament, por dhe jashtë parlamenti, ku secili prej anëtarëve të grupit ka shprehur gatishmërinë për të shkuar në akte për shkallëzimin, për fshirë ngujimin apo grevën e urisë. A nisëm këtë çështje e problematikës së parlamentit, ne apo qeveria? Na mohuan të drejtat, na mohuan fjalën, ndaluan të drejtat kushtetuese, tentuan ta shkelin opozitën, të zhbëjnë opozitën, kanë mercenar opozitën aty brenda. Po ne, për çfarë jemi zgjedhur? I bëjmë fasadë Edi Ramës? Për çfarë jemi ne këtu? Që ti bëjmë freskë lindjes parlamentit? Ne jemi për të përfaqësuar ata që janë kundër këtij regjimi. Ata që nuk duan narkoregjim, ata që nuk duan hajdutrinë në pushtet dhe korrupsionin në pushtet. Ne jemi për të përfaqësuar ata që duan lirinë, ata që duan të respektohet kushtetuta. Këtu nuk ekzistojnë këto. Por përfundimi i seancës plenare nuk shënoi fundin e misionit të demokratëve. Flamur Noka kësaj radhe i zuri përfaqësuesve të majorancës, jo me miell, por me vezë, duke goditur njëri pas tjetrit makinën e ministrit Balla dhe sekretarit të kuvendit. Krye Partisë Demokratike e Lulzim Basha ka ironizuar skenarin e deputetëve të opozitës së drejtuar nga Sali Berisha për bllokimin e seancave plenare. Në një konferencë për shtyp, Basha tha se duhet ta pranojnë se ky skenar ka dështuar dhe nuk kanë arritur asgjë prej tij.
Aksionin në parlamentit deputetëve të Partisë Demokratike për lulëzim Bashën është një teatr që I shërben forcimit të majorancës. Në konferencën për media, Basha tha se deputetët duhen të ndalojnë aksionin e tyre dhe akuzat ndaj tij dhe të shkojnë drejt një pakti paqeje brenda Partisë Demokratike. Qofse duan, ne të bëjmë gjithçka për të ngritur njerëzit, edhe në protesta, duhet në radhë parë të hartojmë një strategji që harxhon zero energji në luftë me njëri tjetrin. Sigur asgjë tjetër, të paktën të bëjmë një pakt anpushimi me njëri tjetrin. Do të trish mësh nga mëngjesi deri në darkë, duke sulmuar opozitën, pastaj më thuam për protest. Ku t'ja thua këtë? Ironit nuk I kurseu as për protestat që zhvillohen nga Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha. Strategjia e dobësimit të opozitës nga një grupi njerëzish që interesin e tyre personal e kanë vendosur qartësisht mbi interesat e qytetarëve dhe mbi interesat e opozitës. Kjo strategji duket kudo, duket në ditë që sot në parlament, duket në tendencën për t'ju imponuar qytetarëve një agjend krejt ndryshe nga hallet dhe problemet e tyre të përditshme, me efekt që e gjithë klasa politike, qeveria po që po, po dhe opozita që duhet të projektojë shpresë, duket totalisht detashuar nga problemet dhe nga hallet e njerëzve, në vend që të ngjallë besim, ngjallë dëshpërim, në vend që të mobilizojë, ç'mobilizon, në vend që derdhet në bulevarde me zimbush rrugicat. Basha thotë se deputetët e Partisë Demokratike që zhvillojnë aksione kundër qeverisë në parlament dhe në rrugë nuk duan reformën zgjedhore, pasi kanë bllokuar të treja mbledhjet e komisionit. Shkodra është tronditur mbrëmjen e 8 janarit si pasojë të shtënave me armë zjarri në lagjen 10 Korriku. Policia njofton se është qelluar me armë zjarri drejt një makine në pronësi të shtetasit Selami Brahimi, e cila ka qenë parkuar. Raportohet se në momentin që ai ka tentuar të hyjë në makinë, është qelluar me armë zjarri dhe përpasoi ka mbetur I plagosur. Nga pamjet e siguruar nga vendi I ngjarjes, vihet re se është qelluar disa herë në drejtim të tij, pasi pothuajse në të gjithë mjetin ka shenja të armës së zjarrit, kryesisht në pjesën e prapme të automjetit. Menjëherë në vend ngjarje kanë shkuar forcat e policisë dhe grupi hetimor për të kryer veprimet për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Po kyren kamrat e po vion kontrolli zonës nga shërbimet e policisë për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e autorit. Rreth orës 17:15 në lagjen 10 Korriku, Shkodër, është qelluar me armë zjarri makina e shtetasit Selami Brahimi, e cila ka qenë ndaluar, si pasojë është plagosur jashtë rrezikut për jetën pronari mjetit shtetasi Selami Brahimi. 21 vjeçare është presa Kreku që vdish mbrëmjen e djeshme pas konsumimit të tre kokrave fotoksi në shpërcjell sot për në banesën e saj. Nëna e dy fëmijëve ka marrë vendimin pas një debati në telefon me bashkëshortin e saj, Çlirim Kreku, I cili prej një viti jeton në Selanik të Greqisë. Një tjetër rast I vetvrasjes ka ndodhur në vendin tonë, një 41 vjeçare nga Berati, Shpresa Kreku, I ka dhënë fund jetës duke pirë fotoksin. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e kaluar ku mësohet se para se të pinte helmin, ajo I ka dërguar një mesazh vëllait të saj në telefon ku shkruante: "Nuk mundem më, amanet fëmijët." Pas telefonatës, vëllai 41 vjeçares ka pritur në banesë, ku e ka gjetur në gjendje mjaft të rënduar, ku fillimisht e ka dërguar në spitalin rajonal Berat, më pas drejt spitalit të traumës në Tiranë, ku dhe humbi jetën disa minuta pasi kishte mbërritur. Nëna e dy fëmijëve raportohet se ka pirë tre kokra fostoksin, pas një debati në telefon me bashkëshortin e saj, Çlirim Kreku, I cili prej një viti jeton në Selanik të Greqisë. Banorët e fshatit të Bilç dhe të afërm të familjes shprehen për mediat se viktima ishte grua shumë e mirë, e edukuar dhe në fshat e donin të gjithë. Sipas tyre, I vetmi problemi sa ishte mungesa e bashkëshortit Çlirim Kreku, I cili jetonte në fshatin Selanik të Greqisë dhe vinte shumë rrallë e rrinte pak ditë. Sipas tyre, gruaja kishte shfaqur shenja depresioni pasi zihej çdo ditë në telefon me bashkëshortin, të cilit I kërkonte të kthehej në shtëpi pranë saj dhe fëmijëve. 41 vjeçaria ka kërkuar në momentet e fundit të jetës ta varrosni në fshatin Banaj pranë familjes së saj. Këtë ndjenjë ajo shpërcjell në banesën e fundit. Në Bug për koncensionin e sterilizimit spaki sekuestron pasurit, biznesmenit Ilir Rapaj bëhet fjalë për dy kompani, 40% të aksioneve në një shoqëri tregtare, llogari bankare në vlerë prej 295.000 euro, në sekuestro u vendosën edhe 13 makina dhe një apartament në qytetin e Vlorës.
Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka konfiskuar pasuritë e Redrian Rajës, nipit të deputetit socialist Rahman Raja, I cili është dënuar me burgim përjetshëm për atentatin e ndodhur në 1 nëntor 2019 tek mbikalimi I Shkozetit. Në këtë ngjarje mbetet në plagosur ish prokurori Arjan Doja Aleksander Laho dhe humbi jetën një javë më vonë në spital shoferi ish prokurorit Andi Maloku. Pas kërkesës së SPAK, gjykata e posaçme ka konfiskuar në pasuritë të Redrian Rajës dhe familjarëve të tij. Përfshirë dhe makinën luksoze Audi, të cilën ja kishte dhuruar modeles Kevina Kthjella. Mes pasurive të konfiskuara nga IQKK, është një apartament në Tiran, dy njësi tregtare, po në krye qytet, një Rolex dhe 2750 euro. Disa prej pasurive të konfiskuara nga gjykata janë në emrat të familjarëve të Elton Çiços, I cili është ekzekutuar në vitin 2016 në një lokal të njohur në Tiran, pasi ka qenë I përfshirë në trafik. Sipas gjykatës së posaçme, pronari I vërtetë I pasurive që rezulton në emër të familjarëve të Elton Çiços janë të Redrian Rajës, ndaj është vendosur konfiskimi I tyre. Redrian Raja u arrestua pak kohë pas ngjarjes në pikën kufitare të Hanit të Hotit në tentativë për t'u larguar drejt malit të zi. Identifikimi I tij u bë pas zgjedhjes së gjurmëve të gishtërive dhe ADN-s në mjetin e përdorur gjatë atentatit. Mjeku Edvin Prifti është paraqitur ditën e sotme në ambientet e prokurisë së posaçme SPAK-u mësohet se janë komunikuar akuzat që rëndojnë ndaj tij. Mjeku kardiokirurg është akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash. Pas më shumë se 3 orësh mjeku Edvin Prifti bashkë me avokatin e tij kanë lënë ambientet e prokurisë së posaçme. Mësohet se SPAK I ka komunikuar mjekut Edvin Prifti akuzat që rëndojnë ndaj tij për veprën penale të korrupsionit dhe pastrimit parave. Mjeku I njohur u vendos në akuzën e SPAK me 11 shkurt të vitit 2021 si pjesë një hetimi të nisur ndaj 12 personave të tjerë që dyshohet se synonin të lironin disa të burgosur në burgun e Fushë-Krujës kundrejt përfitimeve monetare. Kardiokirurgu Edvin Prifti doli në përgjime në dosjen e ish gjyqtares së Krujës Enkelida Hoxha, teksa fliste me një nga punonjësit e gjykatës. Hetimet ndaj tij nisën bazuar në përgjimet e sekretares së gjykatës së Krujës, të cilat kishin nisur për lirimin e të dënuarve, por që kanë zbuluar për prokurinë e posaçme edhe korrupsionin në shëndetësi. SPAK bën me dije se nga përgjimet ka rezultuar se sekretaria e gjykatës Emanuela Mallkuçi I ka dhënë para kirurgut Edvin Prifti me qëllim që ky fundit të bënte operacion në nënën e saj. Në këtë skem të kundralishme si pas prokurisë së posaçme, janë përfshirë edhe Trëndafile Franku dhe Migena Skënderi, infermiere të qësutës. Gjatë kontrollit në zyrë dhe në banesë, mjekut ju gjetën dhe u sekuestruan shumë të mëdha parash. SPAK po heton në ndyshim për pastrim parash si dhe për përfshirjen e tenderin e qësutës. Nga ana tjetër, kardiokirurgu Edvin Prifti I ka kundërshtuar akuzat dhe ka deklaruar se parati ka të gjitha të justifikuara. 5 persona ranë në pranga dhe një u shpallë në kërkim pasi mashtronin qytetarët duke u marrë deri në 10.000 euro në këmbim të vizës amerikane. I dyshuari kryesor është Renato Nasto, I cili nëpërmjet rrjetit social Instagram reklamonte aktivitetin e tij të paligjshëm. Policia e Tiranës ka goditur një grup mashtruesish që premtonin vizë amerikane kundrejt shumës së 10.000 euro. Të akuzuarit janë 6 persona ndaj të cilëve gjykata ka vendosur masën arrest me burg. 5 prej tyre kanë rënë në pranga ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Hetimi I policisë dhe prokurisë së Tiranës u iniciua nga njësia e krimit ndërkombëtar në ambasadën amerikane, e cila kishte ngritur shqetësimin për këtë grup mashtruesish që aktivitetin e tyre reklamonin edhe në rrjetin social Instagram. Faqja në fjalë menaxhoi nga Renato Nasto, I cili premtonte viza 10 vjeçare me garanci 100% për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në rast se klientët e tij arrinin të përfitonin vizën, ai u merrte një shumë prej 10.000 eurosh. Skema e përdorur prej tij niste me falsifikimin e të dhënave të formularëve elektronik të aplikantëve. Në to, ai shtonte cilësi profesionale, status shoqëror apo të ardhura ekonomike me qëllim që klientët e tij të kualifikoheshin, por jo vetëm kaq. Hetimet zbuluan se Renato Nasto shoqëronte aplikantët në ambasadë ditën e intervistimit dhe ju udhëzonte se si të silleshin apo rreth përgjigjeve që duhet të jepnin. Goditja e këtij grupi mashtruesish u vlerësua edhe nga ministri I Brendshëm Tauland Balla, ndërsa ambasada amerikane u bëri thirrje qytetarëve të mos bien prej mashtrimeve në rrjetet sociale.
Agjencia e lajmeve Reuters i ka kushtuar një reportazh shëngjinit vendit ku do të ngrihet një nga qendrat pritëse të emigrantëve afrikan, aziatik dhe nga lindja e mesme. Pas certifikimit nga parlamenti, marrveshja do t'i lejojë Italisë të ndërtojë qendra emigrantëve në territorin e Shqipërisë, i cili sipas Reuters është nga më të varfër dhe më pak të zhvilluarit në Europë. Një port shqiptar, që dikur ishte shtëpia e marinës së vendit, do të pranojë emigrantët afrikan, aziatik dhe të lindjes së mesme, të dërguar nga Italia si pjesë e një marrëveshje që ka tërhequr kritika nga grupet e të drejtave të njerëzit, shkruan Reuters. Marrëveshja që pritet të ratifikohet nga Parlamenti I Shqipërisë do t'i lejojë Italisë të ndërtojë qendra të përpunimit të emigrantëve në territorin e kombit të Ballkanit Perëndimor, një nga më të varfërit dhe më pak të zhvilluarit në Europë. Është shembulli I parë I një vendi jo të Bashkimit Evropian që pranon emigrantët në emër të një kombi të Bashkimit Evropian. Dhe është pjesë e një fushate në mbar bashkimin Europian për të shtypur emigracionin e parregullt që kanë nxitur një rritje të popularitetit të së djathtës ekstreme. Emigrantët që mbërrin në Itali do dërgohen me varka në ish-portin tetar të Shëngjinit, tani një destinacion popullor turistik në bregdetin piktoresk të Adriatikut në Shqipërinë Veriore. Emigrantët nga Shëngjini do të udhtojnë me një makinë në brendësi të qytetit, por në qytetin e vogël të Gjadrit, ku do të akomodohen derisa të përpunojnë letrat e tyre. Të dyja objektet në Shëngjin dhe në Gjadër do të kenë personel italian. Numri I përgjithshëm I emigrantëve të pranishëm në një kohë në Shqipëri nuk mund të jetë më shumë se 3000 sipas marrëveshjes. Gjykata kushtetuese e Shqipërisë vendosi me pesë shkurt se marrëveshja ishte në përputhje me kushtetutën dhe tha se ajo mund të vazhdonte të ratifikohej në parlament. Komisioni Evropian ka thënë se skema nuk shkel ligjin e Bashkimit Evropian. Megjithatë, ekspertët e të drejtave paralajmërojnë se mund të jetë një vështirësi për gjykatat italiane që të përpunojnë më njëherë kërkesat për azil ose apelimin kundër urdhrave të ndalimit nga njerëzit e pritur në një vend tjetër dhe se procedurat e gjata mund të vënë një barrë të pajustifikuar mbi emigrantët. Tani juftë të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot I qëndrueshëm me diell dhe me vranësira kalimtare. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 grad Celsius. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijon: Shkodër 8 deri në 15 gradë Celsius, Kukës 2 deri në 9 gradë, Peshkopi 5 deri në 12 gradë, Tiranë 9 deri në 16 gradë Celsius, Durrës 11 deri në 15 gradë, Kavaj 12 deri në 15 gradë, Elbasan 8 deri në 16 gradë, Berat 7 deri në 16 gradë Celsius, Korçë 1 deri në 10 gradë, Vlorë 10 deri në 17 gradë, Gjirokastër 5 deri në 12 gradë, Sarand 7 deri në 13 gradë Celsius. Territori I Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot I qëndrueshëm me diell dhe me vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa ajo maksimale 15 grad Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijon: Mitrovicë 3 deri në 12 gradë Celsius, Podujev 4 deri në 12 gradë, Skënderaj 5 deri në 12 gradë, Pej 2 deri në 15 gradë Celsius, Prishtinë 3 deri në 12 gradë, Gjakov 7 deri në 13 gradë, Malishev 4 deri në 12 gradë, Gjilan 4
deri në 13 grad, Ferizaj 1 deri në 13 grad, Kaçanik 3 deri në 13 grad, Prizren 3 deri në 14 grad Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë dhe takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.